Pas dhëndrit SPAK lëshon urdhër areste dhe për kunatin e vajzës së ish deputetit ndoka. Vincent Tuku, ish drejtori i IVMT-s në bashkinë e Lezhës, është një prej 50 emrave për të cilët prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka lëshuar urdhër arest. Tuku është vëllai i Arjan Tukut, dhëndrit të ish deputetit Partisë Socialiste Arben Dokës. Kujtojmë se një ditë më parë Arjan Tuku ra në prangat e policisë italiane pas urdhër aresti të lëshuar nga organi akuzës shqiptare. Nga hetimet e SPAK rezulton se Arjan Tuku, 36 vjeç nga Lezhë, ka tentuar të vrasë Alex Ndrekën, Alex Deda, i njohur si Alexi i Druve, a i ka qenë shënjestër e sulmeve me armëzjari dhe të atentateve të dështuara, më i frikshmi ishte atentati me dron, të cilit a i shpëtoi. Ndreka është sulmuar edhe në vitin 2020 në superstradën Lezhë-Laç, aty mbeti plagosur për arriti të shpëtoi, pasi u largua nga zona dhe shkoi vetë në spitalin rajonal të Lezhës, ku mori ndihmë mjekësore. Autorët edhe në atë rast arritën të humbasin gjurmët, pasi dogjën makinën në fshatin Plan të Lezhës. Alex Ndreka Deda është i njohur edhe me përplasjet me ish-deputetin e Partisë Socialiste Arben Doka, për të cilët thuhet se u pajtua në kish me ndërmjetësimin e Ardian Nikulajt, i cili u ekzekutua më vonë. Gjithashtu Arjan Tuku ka siguruar kushtet edhe mjetet materiale për të kryer vrasjen e Durim Bamit. Durim Bami, njësi i Forti Niklës, në vitin 2015, Bamit i kanë vënë eksploziv në makinën e tij tip BMW X5 me targa A858IS, por nuk pati lëndime.